Opozita Maqedonase njoftoi se ka dorëzuar mbi 1300 amendamente për ndryshimet në kodin zgjedhor. Në nismë të ngjashme dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, e cila dorëzoi madje 5000 amendamente. Deputetët Artan Grubi dhe Antonio Miloshovski thonë se partitë e tyre nuk mund të lejojnë që ndryshimet e kodit zgjedhor të bëhen pa konsultime me partitë më të mëdha. Për arsye se shqiptarët humbin mesatarisht nga 8 deri në 11 deputet në proces zgjedhor, në çonse Maqedonia është një zonë zgjedhore dhe këtë duhet ta dinë të gjitha partitë politike shqiptare, të gjithë qytetarët shqiptar, për arsye se ekziston një percepcion dhe një besim i gabuar. Çdo simulacion, përfshi edhe ky fundi që është bërë, tregon që shqiptarët mesatarisht humbin 10 deputet nga fuqia e përgjithshme e shqiptarëve në këtë vend, në këtë kuvend. Deputeti Kostadin Kostadinov akuzoi VMR-n se vazhdon me politika destruktive për të bllokuar punën e kuvendit dhe demokratizimin e vendit. Ai bëri apel BDI-së dhe deputetëve të tjerë që të tërheqin amendamentet. Kostadinov po ashtu akuzoi VMR-n dhe PMN-n se mbi 4000 amendamente bllokon edhe ligjin për Akademinë për Gjykatës dhe prokuror publik, me çka dëshmon se dëshiron të mbroj krimin e funksionarëve të partisë dhe se pas VMR-s nuk qëndron Mickovski, por Nikol Nikola Gruevski. VMRO dhe PMN-ja njoftoi se do të bllokoj propozim ligjin për Akademinë e Gjykatësve dhe prokurorëve publik, pasi pushteti përpiqet të kontrolloj studentët që do të regjistrohen në këtë akademi dhe në vend të reformës bën antireform. Opozita Maqedonase njoftoi se do të bllokoj edhe ligjin për shërbimet për prokurorin publike dhe ligje të tjera.